po e feston ditëlindjen, patjetër që me to kemi me festu edhe na. E një falenderim i veçantë shkon për krejt ato konsumatorë që kanë qëndru besnik, e që kjo ka ndiku që Jysk-u vetëm të shtohet, ku tash gjithsej kemi 12 dyqane në vende të ndryshme të Kosovës. Këtë vit Jysk-u për ditëlindje ka vendosur me sjell ofertat cilat konsumatorët tanë më së shumti i kërkojnë, më së shumti i pyesin për to, ku njëra prej tyre është fletushka ku të gjitha produktet janë me gjysmë çmimi. Kjo fletushkë veç se ka nisur sot, pra më 30 janar, zgjat 2 javë deri më 12 shkurt. Në fletushkë përfshihen një gamë e gjerë produkteve, ku gjithë kanë me pas mundësi me i zgjedh produktet e tyre të preferume, ato që i duhen për shtëpitë e tyre, edhe kështu me e kriju një ambient me një jetesë skandinave. E për me shfletu këtë fletushkë, mjafton që me na ndjek në rrjetet sociale apo me hy në website-in tonë në jyskvisks.com, ku mundeni me i pa të gjitha produktet, zbritjet momentale e shumë më shumë tjera. E për fund, për ditëlindjen e Jyskut kemi me realizu edhe një giveaway, një lojë shpërblyse, ku në cilën kanë me qenë tri produkte, nuk kisha folë ma shumë për të, le të mbetet surprizë. Veç mjafton me na vizitu në rrjetet tona sociale, në Facebook, Instagram, në platformat kryesore.